Për sot do bëjmë japrak. Për japrakët na duhen shumë perime jeshile. Fillojmë me gjethet e rushit. Gjethet e rushit, lëmpjita, spinaq, majdanoz, najazëm, qep të njoma, kopër, rigoni freskët, na duhet kryp, oris, edhe vaj gjelle. Do fillojmë me gjethet e rushit, do t'i lajmë të gjitha perimet, gjethet e rushit do t'i vëmë të zien, do t'i lëmë të ftohen dhe do t'i apim në tavolinë. Pastaj do grim qepët e njoma, do grim lëmpjetën, do grim spinaqin, najazmën, majdanozën, kopërën dhe rigoni. Do t'i kaurdisim let në zjarë, do shtojmë dhe orizin të cilin do t'a zihem më përpara, dhe pasaj do fillojmë t'i mbushim të gjitha japrakët një nga një. Në një tenxhere kemi vënë ujin të zihej, dhe tani i hedhim gjethet e rushit të zihejnë pjesë-pjesë, tufa-tufa. I lem sa të marim një valë dhe pastaj i heqim, i lem të ftohen. I heqim nga zelja, i lem në njën të ftohen dhe vazhdojmë me gjethet e rushit të tjera. Dhe kështu vazhdojmë me të gjitha në radhë, deri në përfundim. Në tigan edhim vajin dhe edhim që të nxehet. Vazhdojmë me kokat e bardha të qepëve. Ju japim nga një të prerë në mes. Vazhdojmë i grip në pjesë të vogla. Dhe kështu vazhdojmë me të gjitha kokat e gjithëve. Vaji është nxehur, tani fillojmë edhim kokat e bardha të qepëve të tërim. I kaudisim dhe vazhdojmë në mbrapa me bishtat me gjete. Tani vazhdojmë me grilljen e bishtave të qepit. Vazhdojmë me të gjitha me radhë. Tani edhim edhe bishtat e qepëve. Dhe vazhdojmë i kaurdisim së bashku me kokat dhe bardha. Vazhdojmë grim lëmpjetat. Kështu vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të lëmpjetave.
Vazhdojmë grin edhe spinaqin. Vazhdojmë dhe me pjesën tjetër të spinaqit. Edhim edhe lumpitat që i kemi grirë më përpara. Edhe dhe spinaqin. Grin edhe na jazmin. Që si pas zonave ka emër të ndryshëm. Disa i thonë na jazën, disa i thonë mëndërës, disa i thonë mente. Grim dhe na jazëm në pjesë të vogla. Grim edhe rigonin e njomë. Gjithmonë kur bëjmë nga prak, ja edhim të gjitha erëzat e gjelbra që ekzistojnë. Mi do ishte të kishim edhe pak lapon, grin edhe majdanozin. Edhim na jazmin, edhim edhe rigonin, edhim edhe majdanozin. I lem deri sa të zbuten, grim edhe kopër. Në një enë, edhe morizi. Dhe vem të zjej në zjarë, sa të marrë një valë që të bëmehet. Edhim edhe kopërën në tenxhere.
E përzime dhe pak. Edhim edhe orizin. Që kemi zirë më përpara. I edhim edhe kripën. Kjo ishte gjella e përmbushjen e jatrakëve. E fikim, e lejmë të ftohet, dhe pasaj fillojmë mbushjen gjethet e rrushit një nga një. Kemi hequr nga zjarri të gjethet e rrushit, nga ujë nxehtë, i kemi lënë të kollojnë dhe tani i kemi gati për t'i përpunuar. Do fillojmë të mbushim gjethet e rrushit. I marim gjethet e rrushit, i hapim një nga një në tavolin, pjesa e lëmuar nga poshtë. Gjethet që janë të vogla i rreshtojmë një shtres në fund të tenxheres. Fillojmë të mbushim një nga një. Edhim një luk nga mbushja. Palosim ansoret. Dhe fillojmë e përdredhim japrakun në këtë formë. Kështu vazhdojmë me të gjitha gjethet një nga një. Tani të fillojmë të gjejmë gjethet e vogla, do t'i shtrojmë të gjitha një shtresë në fund dhe do vazhdojmë të i rreshtojmë japrakët një nga një. Kështu vazhdojmë me të gjithë japrakët dhe tenxherën e kemi mbuluar shtresën e parë me gjethet e vogla dhe i rreshtojmë një nga një në tenxherë. Vazhdojmë duke i mbledhur të gjitha. Dhe tani kështu kemi përfunduar shtresën e parë të japrakëve. Do vazhdojmë me të gjitha gjethet derisa të mbarojmë duke i vënë në tenxhere një nga një. I rreshtojmë dhe këto në tenxhere duke bërë dhe shtresën e dytë. Kjo është një gjellë shumë e mirë verore, shumë e shëndetshme. Fëmijët e mi e pëlqejnë shumë, por nuk mund ta bëjmë gjithmonë sepse gjethet e rrushit janë sezonale dhe vetëm atëherë mund t'i bëjmë japrakët. Japrakët bëhen edhe me gjethe lakre, edhe me gjethe preshi, edhe me lakur tushi. Si pas tinës dhe si pas dëshirës. Kemi përfunduar së reshtuari dy reshtat me japrak. Vendosim edhe një shtres
me gjethe për sipër. I kemi mburruar. I jedhim pak ujë. I vendosim një pjatë për ndrys. I kemi fantazin, i vendin ka pak. Dhe i lem për 20-25 minuta të zi. Tani, ja prakët kam përfunduar, i fikim edhe i lem të ftojnë që t'i servirim për të ngrënë. Kemi rreshtuar të gjitha në një pjatancë. Këto janë japrakët me gjethe rushi për sot. Ju bëfshin mirë.